që fillimisht është folur për vetvrasje, dhe duket sikur në fillim policia ka shumë të thjeshtë të thotë vrau veten. Do të them pse, për shembull në rastin e Korçës, policia thot vetvrasje dhe më pas rezulton që të jetë një arrest kardiak. Pse duhet të nxitohet policia ose në atë rast kush mban përgjegjësi për një version të nxituar të dhënë gabim? Cili është qëllimi? Policia e shtetit ka marrëdhënie me komunitetin dhe me mediat, ka një strukturë të veçantë që duhet të jetë transparente, që të arrijë besueshmërinë. Dhe aty ka gabuar, jo ka gabuar, po e fajson vetëm, nuk është policia, janë specialistë që shprehen për një vetvrasje, një vdekje, vetëm specialisti. Atë dela thot vetvrasje del ndryshej. Pra, këtu kemi të bëjmë me një nxitim të strukturave të policisë. Pa dalë ende ekspertiza, policia i jep versionin e saj. Deri në deklarim të rremës. Edhe gjykata shprehet në bazë të provave, në bazë të fakteve, eksperimenteve që dalin nga hetimi. Eksperimentet nuk i bën policia shteti, i bën specialist që janë të specializuar në të qatviku për të kryer eksperimente. Unë du të nalëm për gjojën me pak fjalë që ka ndodhur, është shumë ngjarje e rëndë kjo e Kavajës, edhe urojmë që mos ndodhë ngjarje të tjera, por përgjegjësia është individuale për nëzve të policisë, me pa nga ana shablonë, kështu përgjegjësia është e gjithë policisë shtetit, por në këtë rast është përgjegjësia për mendimin tim është individuale, sepse për veprime dhe mos veprime që kryen punojësi policisë, që ka një procedurë standarde, atëherë vijnë këto shkaqe dhe vrasje. Pra nuk themi që ky që vrau veten nuk ka përgjegjësi individi, ka përgjegjësi. Nuk themi që është nga shpërdorimi i detyrës del në vrasjen e një personi. E qartë. Pra, këto do të shpreh pak më tepër që policia, shteti, duhet të investojë pak edhe në dhomat e shoqërimit, në dhomat e ndalimit dhe të arrestimit, se kemi tre lloj dhomash në një komisariat. Ka dhoma e shoqërimit të personave, ka dhomat e arrestimit, më mëndë që e oficirë për si gjithësirë kërinë e arrestimit, dhe më rana tre ditëve nuk ka vendës, si që dinë shumë mirë avokatja dhe personat tjerë, dhe të marrë në komisariat. Atër kemi tre lloj dhomash aty në komisariat. Duhet të vendurë shtetit, sepse këta njerëz që kryen një vepër penale janë mund dënuan 3 muaj, 6 muaj, 7 muaj. Mund dënuan edhe me vite më tepër, por ti duhet të kryesh kushte që këta kurt marrin dënimin të jenë të aftë me gëzuar jetën se mund të kenë kohën e rehabilitimit. E kuptoj zot Berçani, edhe është një shqetësim real. Problemi është që sot jemi për një shqetësim shumë më të madh se sa ky. Sot flasim për sigurinë e jetës së këtyre njerëzve brenda këtyre ambienteve. Po shkojmë pak në publicitet dhe rikthehemi më tepër ta vazhduar diskutimin edhe për të dëgjuar edhe disa intervista të tjera.